Në fabrikat e vajit në Patos ka filluar puna për përpunimin e vajit ullirit. Fermier dhe grumbullues thonë se ndryshe nga viti kaluar, rendimenti është i ulët për shkak të kushteve të pafavorshme atmosferike. Kjo ka bërë që një liter vaj këtë vit pritet të shitet me 800 lek nga 400 që ishte një vit më parë. Sipas fermerëve, mungesa e ndihmës nga shteti ka bërë që të përballen me vështirësi të shumta, që nga çmimet e larta të pesticideve, kostoja e lartë e fuqisë punëtore dhe deri tek mungesa e tregjeve. Si prodhim më pak. Vjet pati shumë. Si vjet do shkojmë shumë, nuk bëhet fjalë. Sa? Po me 8 tonë ata që kanë shitur një pjesë, se është i pak të vaj. E. Përballë vështirësive të shumta ndodhen edhe grumbulluesit, të cilët pohojnë se ky është viti më i keq për sa i takon ullirit. Sepse prodhimi është shumë i dobët. Këtu ndikojnë shumë faktorë që ose dorën. Dini, duke filluar nga agronomët që nuk janë prezent në teren, çfarë do thotë, duke luftuar mizën e ullirit, duke dhënë këshilla i dera nga agronomët dhe duke filluar nga zinxhiri i tjetër. Kjo është punë zinxhir. Nuk është një punë e vetme. Sipas fermerëve, prodhimi i këtë vit është 50% më i ulët. Kjo edhe për faktin se specialistët e bujqësisë nuk ju kanë ardhur në ndihmë për t'i orientuar.